Atëherë, ç'a vitamine mendon se i duhet politikanëve në parlament? Këtu më ke vënë pak në vështirësi se politikën s'para e dua. Tani ti pyet ç'a vitamine duan politikanët? Dëgjoj, politikanët duan nga një Po thot Klevi, e lëshova, duan nga një pras kështu dhe të zhduken një. Edhe të na vinë sa politikan të rinj. Dhe mund si ishtë ketë sa më shumë gra që drejtojnë partit politike. A do më pëlqente shumë për shumë Grida, që ti këte lullit vite Grida, po jo, jo ke Grida si politikane, nuk merem fare me këtë, po është grua, është e bukur, do japi kështu ca ngjyra të tjera dhe Shqipërisë dhe politikës shqiptare që të drejtohet një parti e rëndësishme, e fuqishme nga një grua. Yes. Jam shumë dakord me ty, dashur.